për kontribut të veçantë si veterinar dhe drejtues institucioni në zhvillimin e bujqësisë në qarkun e Lezhës dhe më gjerë, Këshilli i qarkut Lezhi ka akorduar titullin nderi i qarkut specialisti të bujqësisë dhe veterinarisë Zef Gjoni. Në ceremoninë organizuar për dorëzimin e titullit merrnin pjesë autoritete si dhe miq e bashkëpunëtor të Gjonit. Të pranishmi që morën fjalën në këtë ceremoni vlerësuan maksimalisht kontributin e Zef Gjonit në fushat ku ai ka punuar. Me këtë titull keni vlerësuar të gjithë specialistët e bujqësisë, të cilët janë anashkaluar gjatë këtyre viteve të tranzicionit, u shpreh Zef Gjoni. Kjo është një gëzim shumë e madh për mua, sidomos në këtë moshë, kemi arritur një moshë që gati nuk i duhet në gjonë kuj. Po, kjo është shumë kënaqësi e gëzim i madh për mua, familjen time, dhe për ju të cilët keni, edhe takime më poshtë, më keni përzu. Duke më dërësu, mund këni dërësu specialistat e bujqësisë, të cilët faktikisht vitet e tranzicionit i kanë anashkalu. Shumë të shumë se kam marrë se më specialistin më mirë rrëthet, lirë si bujqësisë. O kam marrë se kam përnu në tre rrëthet, falmi njerë që më kanë dërësu, por specialistat e bujqësisë, të tranzicion për bujqësisë janë anashkalu, dhe janë zërëcu me kimistat të cilët po prodhoj produkte hormonale dhe kimikotet nëryshme për rritën fiktive të prodhimit ata që këtë së bëllirës. Gjatë karierës së ti, Zef Gjoni ka mbajtur një sër postër të rëndësishme në Lezhë si drejtues i bujqësisë dhe përfaqësues politik, duke lënë mjaft gjurmë në pozicionet ku ka punuar.